pas disa kronikave problematike në televizionin Adrianet, për gjendjen e rënduar nga ferrë dhe barat e këqijës dhe materialet inerte në mjediset mortore, më së fundi situata parashikohet të shkojë drejt normalizimit. Drejtori i ri kësaj ndërmarrje Shpëtim Hidri ka bërë me dije se së shpejti do të nisë një aksion për të kryer pastrimet në varrezët e vjetra, si dhe ato të reja, për të krijuar kështu kushte sa më estetike në to. Ky pastrim do të kryhet në kuadër të fushatës masive që do të ndërmerret për pastrimin e qytetit tek së Hidri. Disa sektorë që janë më problematik, dhe më thonë, është një nga sektorat që kanë impact në qytetarët, është sektori pastrim të sektorit të funeralit, që në një aksion në ditët në vijim do merme në pastrimin e vorezave të vjetra dhe të reja, që qytetarët të jenë me gjithë fatkesin që kanë të jenë më të qetë në të momentin e tyre të ngushëllimit. Po ashtu edhe në pjesë të tjera të qytetit që çdo ditë ne po i shikojmë, evidentojmë dhe do merren masa.